Dy emrat e bukur të Allahut, pastaj përmend Ar-Rahman, Ar-Rahim. A ka ndonjë dallim mes këtyre dy emrave dhe cila është e veçantë e këtyre dy emrave? Po është vetë fjala apo vetë në gjuhën arabe, dietarët thonë të gjuhës arabe se vetë formimi i fjalës pasi ndryshon edhe kuptimi. Pa nëse ka një elif tepër, ka një kuptim më tepër. Për këtë arsye fjala apo emri i Allahut subhanahu wa taala Ar-Rahman është në formën, domethënë e plot, bile dietarët thonë e egzageruar, domethënë është nxirret nga fjala e mëshirës, mirë po në formën më të plot dhe më të madhe. Edhe fjala superlative. Po, superlative. Edhe fjala Rahim çashtu. Mirë po, ka një dallim mes tyre, pasi që ka dallim në shkrim dhe në formulimin e fjalës, ka dallim edhe në kuptim. Dietarët për fjalën Ar-Rahman thonë që është fjala më përfshirëse apo është cilësia që përfshin më tepër rahmet, duke përmend një prej dallimeve se ajo i përfshin edhe besimtarët edhe jo besimtarët. Pra i përfshin edhe krijesa të tjera. Fjala Ar-Rahman pra është më gjithë përfshirëse. Mëshira e Zotit është këtu përfshirëse edhe të besimtarët. Kjo një dallim që e përmendin dietarët, pra e përfshin të gjitha. Llojet e krijesave që kanë nevojë për mëshirën e Allahut, padyshim që këtë kanë nevojë. Pastaj kur të kalojmë te fjala Rahim, Allahu subhanahu wa taala apo vetë dietarët e përmendin se Allahu subhanahu wa taala e ka quajtur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kana bil mu'minina rahim. Këtu e kuptojmë që lejohet domethënë fjala Rahim përdoret për krijesat, mirë fjala Rahman jo, nuk lejohet. Pra është veçori e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po edhe duhet ta cekim se kur i bashkohet shquarësia, pra fjala ajo shkronjat elif dhe lam, atë nuk lejohet asnjëna as tjetra të përdoret te krijesat e emërtimi krijesave. Kur është e shquar më në trajtën e shquar, atëherë është veçori e Allahut subhanahu wa taala. Dhe fjala Rahim apo Ar-Rahim është enkas për besimtarët. Kështu kanë thënë dietarët. Pra dallimi është se fjala Rahim është enkas për besimtarët, ndërsa fjala Rahman i përfshin të gjitha krijesat tjera. Mëshira e Allahut është gjithë përfshirëse. Wa rahmeti wasi'at kulla shay. Rahmeti i Allahut ka përfshirë çdo gjë. Edhe ky rahmet për shembull për besimtarët ato që i ka udhëzuar, i ka dërsa për jo besimtarët ato që u ka lehtësuar jetën. Po. Në këtë botë, domethënë u shëron smundje që i kanë edhe u mundson që sikur se thot në një hadith pejgamberi sa po ti kish pas vlerë kjo dunja tek Allahu sa krau një mushkonje një mizës, Allahu nuk do të kishte mundsuar jo besimtarës me e shiu një pikë ujë. Një pikë ujë, jo më tepër, një pikë ujë. E këtu e shohim në qartë subhanallahu. Kjo është rahmeti i Allahut ndaj njerëzve që nuk janë mirënjohës dhe falënderues ndaj Allahut. Po kjo lidhet subhanallahu, feja hadithet njëra me tjetrën, e lidhin e plotësojnë njëra tjetrën. Është interesant subhanallahu. E shohim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bërë qartë. Na ka bërë qartë se jo rastisht Allahu e ka thënë i dërguar apo pejgamber për rahme lil alamin. Pra është mëshirues apo rahmet, mëshirë për botrat. Për njerëzim. Hadithin e majnë rahmetun muhda, unë jam një mëshirë e dhuruar. Bile ka raste kur e dini atë rastin me atë personi i cili urinoi në qosht të xhamis, në fund të hadithit thot inna ma bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu ma'sirin. Pra Allahu pra edhe vetëm jo se vetëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por çdo person i cili e merr këtë misupet e tij, këtë mision për ata, pra për shokët e tij tha, ju jeni dërguar njerëz që të valetsoni njerëzve. Jo ta vështisoni. Pra kjo është feja e vërtetë islame. Po. Wala tunafiru. Yasiru wala tu'assiru. Po. Lehtësoni ose vështirësoni. Edhe përgëzoni dhe mos i qortoni njerëzit. Shumë është pra e shohim se kush prandaj është një problematikë e madhe është në kohën bashkëkohore, nuk ka kuptim të mirë të fesë. Kjo e bën pastaj që feja ndoshta duket e rëndë, ju duket njerëzve rëndë apo jo e mundshme për ta përballuar. Në realitet është krejtësi tjetër. Pra shive tash në këtë rast i dërguari sallallahu alaihi wasallam qartë u ka thënë sahabe se ju apo shokët e tij u ka thënë qartë se ju jeni njerëz, duhet të jeni njerëz që valetsoni njerëzve. Pra, duke marrë parasysh se njeriu nuk din, nuk ka ardh informata, gabon, njeriu është gabimtar. Ose me vendosët vetën në pozitën e tij, ose në pozitën e tij. Prandaj edhe elhamdulillah që në vetë në surën Fatiha shohim që Allahu subhanahu wa taala jo rastisht i përmenden Ar-Rahman Ar-Rahim. Na bëjmë dije o një njerëz. Kjo sure me të vjen edhe mëshira Allahu subhanahu wa taala që t'jeni të kujdesshëm ndaj njerëzve, t'jeni domethënë njerëz që kanë mëshirë ndaj njerëzve që i rrethojnë ata.